Ju ftoj me sinqeritetin ma të lartin që e kom, ju lutna veç ta shohim së bashku këtë foto dhe ta analizojmë veç në pika të shkurta. Ju lutna merrni në kohën. E pashë që këtë foto e kish postu dikush për Agim Batirin, uh, përshëndetje nga Ujmani. Shumë rregull, këta guxojnë e kanë shliru Ujmanin, po shkojnë atje. Fillojmë me problemet e fotos. Këmbët në ujë. E, do të thoni ju, Agimi s'mërzitet, hin në ujë, nuk, la, nuk tutet pi ujit ai. Shumë bukur. Uh, vazhdojmë me pjesën tjetër. Kjo këtu. Do të thoni ju pse? Ka të kthyme. Në rregull. Do të vazhdojmë këtu. Afrane këtu. Është Golden Eagle këtu në bezë shtime, ama n'ajër tu nejt. Do të thoni ju po mirë dhe se Golden Eagle uh, nuk të jep krah, po vetë fluturon. Okej? Uh, libri këtu në dorë, në dorën e, e Agim Batirit. Do të thoni ju po mirë dhe se po lexon çka me hongër, qysh hahet peshki, e kështu me radhë. Karrika në ajër, hija e shpijës. Urnani, gjeni gabime tjera se në 93 s'pja përmeni.